Vëllai I fituesit të Big Brother VIP Albania 4 Gjestit ka ndruar jetë sot gjatë ditës në një aksident të rënd I cili ka ndodhur në Pej. Pas ditën e sotme në fshatin Qungur, pas një aksidenti trafiku ndroi jetë vllai I Gjestit. Eldion Kelmendi ka humbur jetën tragjikisht pas një aksidenti me motor 4 rrotësh, duke lënë pas dhimbje të thellë për familjen, shoqërinë dhe të gjithë ata që e njohën. I ndjeri kishte një lidhje të veçantë me vllain e tij të madh, pra me Gjestin, ku në rrjetet sociale tashmë janë shpërndar pamjet prekse nga ditët e tyre të lumtura së bashku në fshat me motor. Ndërsa për pamjet që po qarkullojnë nëpër rrjetet sociale gjatë aksidentit, ne nuk do t'i publikojmë për shkak të ndjeshmërisë. Ndërsa familjes Kelmendi ju shprehim ngushëllimet tona të përzemërta.